Nuk e di, vetë kishim një ndeshje mjaft e rëndësishme dhe kishim një kundërshtar përballë shumë të fortë. Megjithatë, situata që kriju, unë mendoj që bëm me dhëmë që mos maksimumin, bëm atë që duhet për të kthyer një situatë e cila u kriju mjaft e vështirë për ne, sidomos pas pësimit të golit tretë, dhe krijoi një shok psikologjik të skuadrës, e cila unë e përsëris edhe herë që me gjithë ato ndryshime që ne ishim detyruar të krijonin diçka të re për skuadrën, ishte shpirti, lufta e këtyre lojtarëve, të cilët arritin të barazojnë një ndeshje mjaft e vështirë. Unë pash një skuadër me të vërtetë që ndoshta në disa momente na befasoi për mënyrën e të luajturit, dhe mos harrojmë që ajo din shumë mirë të luajë jashtë dhe ka arritë dy fitore mjaft mira dhe në Norvegji dhe në Greqi. Kështu që ne arritme, por për ne ishte një diçka që na vështirësoi mjaft punën, sepse ne asnjëherë nuk arritme të kalojmë në avantazh të parët. Po gjithmonë ato ishin. Kështu që unë do të pritesha ndryshe nëse në qoftë skuadra të kishte luajtur në avantazh të para dhe do të kishim me arritur ndoshta një mundësi edhe fitore do të ishte pranë nesh. Mendoj që prej kohë shumë të shkurtër do të riaftësojmë skuadrën nga ana fizike dhe të mendojmë se kemi të bëjmë një kundërshtar i cili në fushën e vet do të ditë të shlyejë këto dy ndeshjet e fundit që ka dhënë dy humbje. Edhe kurse për ne janë disa dy ndeshje të cilat, sidomos kjo e Greqisë, një shans i mirë për të arritur objektivin që i ka vënë vetë skuadra.